Biznesi vogël dhe i mesëm është më i dëmtuari në këtë situatë pandemie, pasi prej 3 javësh qepenët e tyre janë të mbyllur. Tirana mban peshën kryesore të kësaj kategorie, ndaj edhe shoqata e biznesit të vogël thotë se shumë njerëz do dalin pa punë, ndërsa të tjerët do të falimentojnë. Mendoni se po bëhet rreth një muaj që bizneset që nga data 8 bizneset janë mbyllur. Dhe këto sipas ligjit të tatimeve, datën brenda datës 20 prill duhet të paguajnë sigurime shoqërore. Një person i takon që të paguaj 250.000 lekë për 3 muaj, sepse kemi janari shkurtin edhe marsin, dhe gjithë shuma, vlera shkon 250.000. Në qo se një biznes ka edhe 2 tjerë punësuar, shkon 750.000 lekë të vjetra. Ku do t'i gjej biznesi këto para? Si pas shoqatës, paketa mbështetëse e qeverisë për këtë kategori duket se nuk është e bazuar në shifra reale, ndaj situata të këto dyqane është në kufin të mbjetesës. Paketa është 15 milion dolar, kurse nga për logaritje që kemi bërë ne, të gjithë njerëzit që sot janë pa punë, logaritet që si kur një pagë mujore të qojnë një personit familjes, jo një personit familjes, po gjithë qytetarve që kanë ngelur pa punë të biznesi vogël dhe i mesëm, të paktën logaria del 50 milion dolar. Nga paketa e ndihmës që qeveria ka miratuar, përfitues janë të vetë punësuarit, ndërsa pjesa tjetër janë punojësit që janë pjesë e bizneseve me xhiro deri në 14 milion lekë.